përshëndesë Smeralda, tashmë avokati Sokol Mëngjesi që prej 5 ditës së djeshme u zgjuar nga koma, bëhet me dije se ai ka qëndruar për të paktën rreth 2 javë në gjendje kome dhe aktualisht të ndodhet për trajtim më të specializuar mjekësor që prej datës 3 qershor në një prej spitaleve në Afin ku do të vijojë deri në përmirësimin total të gjendjes së. Ndërkohë kujtojmë se ai u fut në gjendje kome dhe u intubua konkretisht më datën 29 maj, datë e cila përkon edhe me ditën ku ai u sulmua dhe bëhet me dije se pikërisht ne kemi raportuar gjatë gjithë kohës se atë ditë ka qenë koshient në momentin që është paraqitur pranë spitalit të traumës, por pas disa orësh ka pasur një hemorragji e cila më pas ka çuar edhe në intubimin e avokatit Sokol Mëngjesi. Aktualisht gjendja e tij shëndetësore paraqitet e mirë, ne kemi arritur kemi edhe komunikime me familjarët për të kuptuar më shumë mbi gjendjen shëndetësore të tij. Gjatë kësaj periudhe nga ana e stafit mjekësor është bërë e mundur ulja e dozave të medikamenteve për të parë edhe reagimin e pacienteve, pacientit Sokol Mëngjesi, gjë e cila ditën e djeshme ka pasur një reagim pozitiv, çfarë ka bërë edhe zgjimin e tij nga koma. Këto janë informacione që kemi arritur të sigurojmë se përket të gjendjes shëndetësore të avokatit Sokol Mëngjesi, i cili do të vijojë të monitorohet nga stafi i spitalit ku ai po merr trajtim që prej datës 3 qershor. Ndërkohë do doja të ndalesha tashmë edhe tek autorët për cilët në fakt tashmë kanë kaluar disa kohë prej më shumë se javësh dhe Drivald Alia, Elton Kas dhe Romario Tabaku, policia ende nuk ka mundur t'i prangos, pavarësisht se ato janë shpallur në kërkim dhe lidhur me kontrollet që ka ushtruar, negociatet me familjarët, por kanë qenë pa rezultat paktën deri në këtë moment. Ndoshta zgjimi i avokatit nga koma mund të bëjë që këta të fundit të vetëdorëzohen, por kjo mbetet për të parë nëse do të kemi një vetëdorëzim nga ana tre autorëve. Sa i përket të bashkëpunimit që ka pasur policia e shtetit, deri në këtë moment e ka pasur komunikime me shtetin, me Malin e Zi, po ashtu edhe me Kosovën, ku ka vënë në dieni për tre persona të shpallur në kërkim, por ende nuk është bërë i mundur vendodhja e tyre. Ndërkohë nga ana tjetër ka kërkuar edhe bashkëpunimin e qytetarëve për të bërë të mundur arrestimin e tyre. Ndërkohë sa i përket sistemit Teams, deri në këtë moment nuk rezulton që këta tre shtetas të kenë kaluar territorin e Shqipërisë në mënyrë legale, por nga ana tjetër nuk përjashtohet mundësia që të tre agresorë që sulmuan avokatin Sokol Mëngjesi pikërisht paraditen e 29 majit ku sapo kishte lënë djalin e tij në kopësht është sulmuar nga këto tre persona. Sa i përket komunikimeve që ato kanë pasur me familjarët, nuk e kanë ndihmuar policinë për të bërë të mundur edhe arrestimin e tyre, siç edhe kësova dhe më herët mbetet për të parë në rast se do të kemi një vetëdorëzim të këtyre tre shtetasve. Ndërkohë kujtojmë se më herët prokuroria ka bërë edhe ndryshimin e pikërisht akuzës sa i përket të dy personave të prangosur, bëhet fjalë pikërisht njëri prej tyre është organizatori i gjithë këtij sulmi, paktën me atë çfarë ka arritur të bëjë të mundur në zbardhjen e kësaj ngjarje policia, ndërsa njëri prej autorëve gjithashtu është vetëdorëzuar dhe si fillim akuza e ngritur ndaj tyre ka qenë vrasje funksionarëve publik, por më pas është ndryshuar në plagosje me dashje e kryer në bashkëpunim. Mbetet për të parë në momentin që do kemi dhe arrestimin e tre personave të tjerë kur do të njihen nga trupa gjykuese edhe me masën e sigurisë, se po ashtu edhe me akuzën që rëndon ndaj tyre pasi këta persona tashmë prej disa kohësh vijojnë të jenë në kërkim duke mos pasur asnjë informacion policia për të bërë të mundur edhe arrestimin e tyre. Faleminderit Sara.